sa më shumë për e këtyre informacioneve të i vendosim dispozicion të ndërtimit dhe të përpëllimit të strategjive tona për të ardhmen dhe kjo është e gjithë arsyja. Kemi një zhvillim shumë të rëndësishëm në Hungari. Presidenti, lideri, njëri u karizmatik i Hungaris, Viktor Orban, ka fituar një mandat të katërt me dy të tretat e votave, një mandat i cili të beson të bënd të besosh se vazhdon të ketë një përplasje në dërmjet dy boshteve, boshtit të sovranistve dhe boshtit të liberalve të majtë, boshti i konservatorve apo ultra ultrakonservatorve dhe boshti i globalistve. Kjo përplasje duket si pas gjasave është konkretizuar me triumfin e sovranistit Viktor Orban. Unë kam qënë në Budapest për para një jave dhe Ashtu si që kam shkruar për miqët e mi në Facebook, fol gjatë levizive të mija në qytet, bisedoja me shoferin e taksis dhe thoja se i pyesja për gjëndjen e Hungaris, i pyesja për gjëndjen e popullit atje, dhe gjatë bisedës me një shofer taksie i thash se si është gjëndja këtu në Hungari, e pyeta për nivelin e pagave, më tha një pag 8-900 euro dherin 3.000 euro, kjo është evazive, dikush mund të thot është më pak, dikush mund të thot është më shumë, por ajo që vura re nga biseta me të është se uh, shoferi taksis tha janë bërë të gjithë bashk kunder urbanit dhe nuk i dihet a do të afitoj këtë betej elektorale apo nuk do të afitojë ku i thash se kush janë të gjithë tha të gjithë njerëzit e qi të këtij vendi pra si duket taksisti apo si duket personi që që un pyeta ishte për njerëzve që e mbështesnin uh, Viktor Orbanin dhe partinë e tij